Përshëndetje teleshikues të nderuar. Prioritetet e Kuvendit dhe institucioneve tjera. Teme debatit të sonshëm me ne dhe me ju, Gjavit Haliti, kryetari i Kuvendit. Përshëndetje zoti Haliti. Përshëndetje. Fillimisht para se të merremi me temën e paralajmëruar, mundësisht a mund të na flisni pse u prish koalicioni para 3 muajsh, po thuaj apo 4 muajsh me LDK-n. Ishte një veprim i arsyeshëm i pranueshëm. Cili ka qenë mendimi dhe qëndrimi juaj? Tani mendimi im ose qëndrimi im publik ka qenë kundër prishjes së koalicionit, arsyet i kam dhënë edhe atëherë dhe kjo është ajo që mund të them. Por arsyet unë realisht akoma nuk i di tamam. Dim publikisht që kanë qenë problemet e vendimarrjes në qeveri, por u prish tash, ishte një kërkesë, ishte një mbështetje edhe e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës dhe po besoj që tani kjo nuk ka asnjë arsye që të elaborohet sot këtë emision dhe të themi është dasht ose s'është dasht që të prishet koalicioni. Ngjarjet kanë rrjedh ashtu siç i dim të gjithë. Tani kemi një koalicion të ri, kemi një parlament të konstituum, kemi një qeveri të votuar nga Parlamenti i Kosovës dhe kjo është ajo që mbi bazën e secilës mendoj që duhet të diskutojmë dhe duhet të jetë prioritet i bisedave për ta mbështet, për ta dhënë, për ta kritikuar për punën ose mos punën që e bën qeveria ose edhe parlamenti dhe duhet shkojmë tutje, duhet të shkojmë përpara dhe jo të kthehemi. E parashtrova këtë pyetje me Isa Mustafa, lider i LDK-s, në këtë aspekt gjithnjë kritikon PDK-n se e tradhtoi, do thotë. Nuk mbajti fjalën, nuk ishte partner i denj. Për atë do thotë më tepër besoj se opinioni duhet ta di këtë cili a ka drejt. Drejt t'ju them, unë me sa kom vrejt ose kom pa vizualisht jashtë kamerave, jashtë rrugëve të cilat janë në fokus ose ambienteve që janë në fokus të kamerave, raportet kanë qenë krejtësisht normale në mes të dy protagonistëve të koalicionit, edhe në mes të zotit Thaqi edhe në mes të zotit Mustafa, ashtu edhe pastaj në mes zotit Veseli dhe zotit Mustafa, kështu që ka funksionuar në një formë ose në tjetër. Problemet pastaj që kanë lindur janë të natyrave të ndryshme, që unë nuk kisha me hy në ato tema, sepse nuk i kam mirë as vetë të studiuara dhe nuk i di mirë. Duke mos qenë pjesë e ekzekutivit, unë s'mund të di se cilat kanë qenë problemet në mes të partnerëve të cilët kanë funksionu dhe kanë vepru çdo ditë dhe çdo orë me njëri tjetrin. Dhe kjo është ajo që kisha me thënë. Në mbledhjen e grupit parlamentar dhe mbledhjen e kryesisë, ne kemi vendosur që ta mbështesim mocionin dhe kemi votuar gjithë deputetët, pa marrë parasysh kush ka qenë kundër dhe kush pro. Pas 3 muajsh bllokadash, do thot u konstitua Kuvendi tash do të sfundit. Do thot përsëri PDK-ja pozit. Megjithatë pati problemet mëdha. Pse po flas? Unë nga parashikimet e mia më herët unë kam menduar që do të zgjas më shumë bllokada, sidoqoftë unë mendoj që është sukses i koalicionit parazgjedhor që ta bëjnë një koalicion dhe të themelojmë institucionet ma shpejt se që është menduar. Kur kam parasysh edhe numrat deputetëve të cilët janë zgjedhur nga koalicioni PAN dhe nga partnerët tonë të cilët i kemi pas në koalicion.
nuk është e kënaqshme, do të thoya, as për neve që nuk kemi pas më shumë deputet, por kjo është realitet. Po është edhe një realitet tjetër që në përputhje me rregullat që kemi sipas gjykatës kushtetuese, ne kemi krijuar një koalicion dhe unë po shpresoj që do të punojmë aq sa mundemi me kontribu për interesat e qytetarëve. Dhe po shpresoj që kësaj radhe dhe edhe më tutje qytetarët nuk do të lejojnë që të manipulohen me slogane dhe me parola, por sipas veprimeve konkrete dhe sipas vendimeve konkrete që merr qeveria dhe që kaloj në parlament, do të ketë një situatë, do të thoya, më të mirë për qytetarin, do të ketë problemet e së kalumes shpresoj që do të shikohen me sy kritik, veçanërisht çështja e zhvillimit ekonomik, çështja e luftës kundër krimit dhe korrupsionit, dhe të gjitha problemet që kanë të bëjnë me të ardhmen e Kosovës, në veçanti me arsimin, që është një barë shumë e madhe për buxhetin e Kosovës, por që cilësia arsimimit duhet të përmirësohet, ashtu si që është edhe rasti me shëndetësinë dhe me çështjet e tjera që kanë bëjnë me problemet e brendshme. Në sa i përket çështjeve të jashtme, rrugtimi ynë drejt Evropës duhet të diskutohet mirë, se cilat janë detyrat tona, çfarë duhet bëjmë sot dhe çfarë nesër, në cilat pikat duhet të përmirësoheni dhe si duhet të jetë orientimi ynë. Ne nuk mund të ecim në binarët të cilët një palë binarë të çojnë në lindje dhe një palë në perëndim. Rrugtimi ynë është ka perëndimi dhe me qenë se është ky rrugtimi ynë, atëherë duhet të përmirësohemi në disa fusha të cilat janë pengesë, do të thoya, për Evropën, për rrugtimin ton, për liberalizim të vizave në fillim dhe pastaj për integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Ne kemi një deklaratë tani të re të kryetarit parlamentit evropian që potencon decidivisht që rajoni do të vi së bashku në Bashkimin Evropian. Prandaj në qoftë se duam ne të jemi pjesë e kësaj, pjesë e Bashkimit Evropian që planifikohet mas vitit 2019, duhet që detyrat e shtëpisë që kanë të bëjnë me problemet e brendshme, por edhe ato që kanë të bëjnë me raportet me fqinjet, raportet me Bashkimin Evropian, të kryjmë detyrimet me përkushtim të madh. Veçanërisht qeveria duhet të jetë në nivel të detyrës. Zoti Haliti, për të kryer këto detyra na vjen një qeveri e fuqishme, do thotë e qëndrueshme. Megjithatë kjo qeveri është paksa e brisht, po flasi dhe me jo e qëndrueshme. Është kështu një opinion. Ndani ju këtë mendim? Normalisht, çdo qeveri që ka fuqi vendimarrëse me 2/3 ose me më shumë vota se 2/3 është qeveri e cila mund të kryej, mund të funksionojë më mirë. Fatmirësisht në Kosovë për problemet që kanë të bëjnë me të ardhmen e vendit, për problemet që kanë të bëjnë me integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, ne kemi pas një praktik, pozit dhe opozit kemi votuar për këto nisma, duke qenë edhe kryetari Komisionit të Përbashkët Parlamentar të Parlamentit Evropës dhe të Kosovës për stabilizim asocim, ne për dallim nga vendet e tjera të Ballkanit, të cilat kanë pas shumë në përplasje dhe si kanë miratuar asnjëherë
në mënyrën e propozuar nga Parlamenti Evropian, rekomandimet, ne I kemi kaluar me shumë gjentilesë së bashku, opozit, pa kundërshtime. Kemi debatuar për problemet të veçanta, por I kemi miratuar si dihet të gjitha rekomandimet që kanë dhënë nga Bashkimi Evropian. Zbatueshmëria e tyre, pastaj është varë dhe varet nga qeveria, kryesisht, edhe nga Parlamenti. Por në këtë rast unë mendoj lufta politike do të jetë më ashpër se sa herave tjera, sepse kemi një përballje edhe në planin, do të thoja, më shumë që ka të bëjë me populizmin e partive dhe deputetëve të cilët do të bazohen në ato problemet të cilat I kanë ngrit disa herë, se pala shqiptare është më damtume se komunitetet e tjera, por sidoqoftë, unë mendoj që kjo qeveri, edhe pse është, do të thoja, e përbashkët, siç kanë qenë gjitha qeverit, por fuqia e vendimarrjes është shumë e vogël se si kanë qenë përpara. Është do të jetë një mesazh, mendoj, pozitiv edhe për Bashkimin Evropian, edhe për akuzat që mund t'i bëjë dikush nga fqinjet tonë në drejtim të shkeljes së drejtave të njeriut, në qoftë se dim ta vlerësojmë dhe dim të veprojmë. Në qoftë se duam të fillojmë luftë në mullit e erës, në emër të nacionalizmit dhe në emër të disa çështjeve tjera, është një problem krejt tjetër që si ndihmon kurrë Kosovës. Ajo krijon një autoritet të përkohshëm nga individ ose në drejtim të individëve të caktuar që ngrisin këto çështje, por realiteti është që Kosovës nuk I jep kurrë. Një luftë sa I përket problemeve që kanë bëjnë në mes nacionaliteteve. Është demarkacioni, është asociacioni I komunave I cili po diskutohet dhe I cili historiku I tij dihet, tani të shohim se si do të funksionojë. Si e keni prit, besoj që e keni lexuar dhe keni pas rast ta vlerësoni deklaratën e liderit të LDK-s. Përsëri për referohemi Isa Mustafës, ish kryeministri, kur thot asnjë vendim nga qeveria nuk do të mbështetet. Do thot asnjë vendim nga qeveria nuk do të mbështetet nga LDK-ja. Sa I ndihmon këto që po elaboroni ju lider? Po unë nuk e besoj që zoti Mustafa ka menduar kështu ose që e ka thënë kështu, sepse nuk është drejt që thuhet që asnjë vendim nuk duhet të mbështetet, sepse qeveria është shërptore e qytetarëve të Kosovës. Dhe në qoftë se LDK-ja, grupi parlamentar I LDK-s, ose një grup tjetër parlamentar, e pengojnë qeverinë që t'ju shërbej qytetarëve, ata do pësohen për veten e tyne. Unë mendoj që opozita në këtë rast, opozita duhet të qeverisë, edhe se në një farë mënyrë një opozitë e fuqishme, veçanërisht tash, do të ketë rol të fuqishëm në qeverisjen e vendit. Dhe prapë përsëris, nëse qeveria është shërptore e qytetarëve dhe duhet t'i kryejë detyrimet në raport me qytetarin më së pari dhe në raport me politikat ndërkombëtare që do të krijojë qeveria e Kosovës, atëherë mendoj që roli opozitar në këtë rast nuk është në nivelin e duhur. Përkundrazi, unë mendoj që Lidhja Demokratike e Kosovës do të jetë në nivelin e detyrës për ta kontrolluar qeverinë që apo I zbaton detyrimet e saj që ka në raport me qytetarët dhe jo ta pengoj qeverinë që të merr vendime në drejtim të interesave të qytetarëve. I duhet një konsenzus edhe në këtë aspekt, kur them pozita me opozitën, me që janë një numër më I madh I deputetësh shqiptar gjithnjë, por edhe për vendime madhore për vendin. Unë personalisht me sjelltarja asaj që formula qeverisë të jetë më e fuqishme.
Tani ata me siguri që ndërtojnë ose ka ndërtuar një strategji të tyre. Normalisht që dëshira e ty në opozitës gjithmonë është që pas ditës parë krijimit të qeverisë bëhen zgjedhje të parakoshme dhe me shpresën që do të fitojnë më shumë. Lufta politike ndryshon nga vendi në vend, edhe te ne po besoj opozita në këtë rast dhe Lidhja Demokratike dhe vetëvendosje do të lëshohen në akuza dhe kundër qeverisë, kundër qeverisjes në përgjithësi, sepse është në një mënyrë praktike opozitës, por unë po them që roli i luftës politike për ta ndryshuar qeverisjen është krejtësisht normal. Mirë po, roli i opozitës për ta kontrolluar qeverisjen është krejt diçka tjetër dhe dallon nga kjo. A u fuqizu skajshmërisht lista srpska dhe AKR-ja, a fitoi shumë nga kjo koalicion? Përsëri është kriju një opinion se në këtë aspekt keni lëshu peshum, edhe PDK-ja, edhe nisma, edhe po flasi AKR-ja. Shiko, unë nuk e mas me numra të qeverive, të ministrive, po du me thonë. Ajo që mua më shqetëson është që për llogaritja e marrjes së ministrive nuk po bëhet shumë të në rasteve një parallogaritje se sa mund të shërbejmë qytetarit, por sa mund të përfitoj një ministër personalisht, ose sa mund të përfitoj përmes ministrisë një parti, jo në elektorat, se elektorat është diçka tjetër, por për xhepat e tyre. Kjo është shqetësuese në qoftë se ka diçka të tillë, por populli thotë që ku ka tym ka dhe zjarr. Prandaj mendoj që rregullat për mënyrën e qeverisjes, për disa çështje që kanë të bëjnë me tenderimet, duhet përfundimisht të ndryshojnë. Në një deklarim t'juajën çështjen e sekserit e keni ceksi në aspektin pozitiv. Megjithatë ka akuza se sekseret kësaj radhe luajtën një rol negativ, po flas gjithnjë për referom opinionit. Në këtë rast, pati sekser që vërtet të shiqun për të kry punë për klanet caktuar, për njerëz caktuar, për interesa personale? Ka qenë një deklaratë juaj. Tani kjo fjala sekser në shqip do më thonë ndërmjetësues. Dhe në treg çdo ndërmjetësues se ka fitimin e vet. Tani edhe në tregun politik, nëse dikush ka ndikuar pozitivisht për krijimin e koalicionit, kjo mund të ketë pas një impakt ose mund të ketë pas një kosto ose një marrëveshje për t'i dhënë diç nga ky angazhim. Që është një problem i cili mund të sqarohet më shumë nga kryeministri i vendit, zoti Haradinaj, dhe nga protagonistët të cilët kanë qenë të ngarkuar për të biseduar. Unë personalisht nuk kam qenë ngarkuar, kam pas informacion dhe kam informacion zyrtar të Partisë Demokratike dhe të informatave që mund të jenë të mbledhura jo zyrtarisht, por nuk është çështja imja që tani unë të flas për publikun dhe të them për diçka i sigurt për cilën unë s'kam siguri. A ka kapacitet ky kuvend të miratoj ligjet që do të jenë favor të vendit, shtetit, faktorisë fuqizimit dhe për të shkuar përpara? Unë mendoj që ky kuvend ka një fuqi dhe një potencial edhe intelektuale dhe profesional, pa marrë parasysh tash s'po duhet të mbështeten tek individ ose tek partit. Ne jemi një kuvend, jemi një parlament, dhe po besoj që komisionet parlamentare, funksionale dhe ato të përhershme, do të punojnë mirë, dhe legjislacioni që do të miratohet në kuvend do të jetë një legjislacion i cili do të jetë në shërbim të qytetarëve. Ajo që mu më bën
përshtypje pozitivisht është që kësaj radhe nuk do të ketë mundësi, pozita tash po them, pozita, të miratoj ligje të cilat janë ligje që i shërbejnë vetëm interesave të grupimeve të caktuara, por do të ketë një oponencë dhe një debat në parlament dhe amandamentim ligjesh të cilat do të kalojnë njësit pak më profesionale dhe më të organizume. Tani unë nuk mund të flas për cilësinë, për faktin se këta deputet kanë marrë votat e qytetarëve të gjithë, dhe në qoftë se i kanë marrë votat e qytetarëve, ai është deputet, dhe deputet për të qenë nuk ka shkollë që kryhet për të qenë deputet, dhe deputet profesionalisht nuk mund tjetë askush, çdo legjislaturë kalon përmes sitës së qytetarëve, dhe qytetari normalisht e vlerëson secilin prej kandidaturave dhe jep votat. Tani unë s'pe përjashtoj mundësinë e manipulimeve, po mos të hym tek këto çështje, por tek pyetja juaj. Unë besoj shumë që nëse opozita dëshon dhe angazhohet, kapacitetet i ka vërtet që të kontriboj jashtëzakonisht shumë për ta përmirësuar legjislacionin, për ta përmirësuar dhe për të hyrë në rënien e ditës në disa ndryshime që kanë bëjnë ose amandamentime që duhet bëhen në Kushtetutën e Kosovës dhe disa ndryshime ose amandamentime që duhet bëhen në rregulloren e Kuvendit për të mos e sjell situatën në kundërshtim, do të thoja, me interesat e qytetarëve, për të mos e lënë qytetarin pa parlament asnjë ditë, për të mos e lënë qytetarin pa qeveri asnjë ditë, dhe për të mos i kriju mundësi askujt, as si parti dhe as si individ, që të bllokojë institucionet dhe të veprojë jashtë kontrollit. Në çdo rregullim shoqëror, në çdo shtet, askush nuk funksionon dhe asnjë institucion nuk funksionon pa kontroll shtetënor. Demarkacioni, temë e cila po flasi krijoi situata mjaft konfliktuale edhe në përbërjen e kaluar të legjislacionit, por edhe tash pritet. Mendoni se do të ndryshojë diçka ajo formula e mahershme, do thotë që është propozuar në realitet, dhe a mund t'i referoni edhe deklaratave të fundit, edhe të Ministrisë Punëve të Jashtme të Malit Zi, edhe në brand të presidentit të Kosovës, po dhe Ramush Haradinaj? Tani, unë e kam lexuar deklaratën ose vendimin e qeverisë për ndryshimin ose për shkarkimin e zotit Meja, sekretari i komisionit, edhe pse me sa di unë ai ka dhënë dorëheqje më herët. Edhe me krijimin e një komisioni tjetër që do t'i lexoj letrat edhe një herë, ose do ta shqyrtoj. Vendimin e ka votuar qeveria dhe PDK-ja është pjesë e qeverisë. Domethënë, nëse ka hapësinë dhe ka interes, palët do të negociojnë me Malin e Zi në këtë rast. Deklaratat e qeverisë e Malit të Zi, respektivisht Ministrisë e Punëve të Jashtme që po thoni ju, janë ato që e kanë gjendjen faktike dhe juridike në Malin e Zi. Kosova ka probleme tjera të vazhdueshme të cilat si ka miratuar. Prandaj shohim se çfarë mund të bëj qeveria në këtë rast, çfarë mund të bëj kryeministri, si do të procedoj me qeverinë, dhe normalisht në qoftë se është në interes të Kosovës, do të ketë mbështetjen e përhershme, besoj të gjithëve. Kjo është mendimi im. Unë mund të elaboroj çështjet që kanë bëjnë me nënshkrimin e këtyre marrëveshjeve dhe lidhjet që janë për tokat të cilat vërtet kanë historinë e vetë,
të rrudhjes së kufive të vilajetit të Kosovës, kanë historinë e vetë të kohës osmane, të kohës Jugosllavisë së vjetër dhe historinë e vetë të pas vitit 74, por historia është histori, realiteti është realitet, dhe ne duhet të shohim mëna mundësive çfarë mund të bëhet për interes tonin. Duke pas parasysh që ne jemi në një mes shtetësh me të cilat po përpiqemi që të krijojmë raporte miqësore dhe jemi në një mes të aleancave ose të aleancës së Atlantikut, me cila sot ose nesër do të afusë edhe Kosovën në mbrellën e vetë, edhe pse aktualisht Kosova është në mbrojtje të NATO-s. Malizi është pjesë e NATO-s, Shqipëria është pjesë e NATO-s dhe mendoj që koha e konflikteve është larg nesh, dhe me qenë se është larg nesh, po besoj që përmes dialogut të mundshëm mes dy kryeministra ose mes variantit të cilin e ka parapar qeveria dhe do të del me siguri me një projekt i cili duhet jetë transparent për qytetarët dhe për parlamentin e Kosovës, atëherë të shohim se çfarë mund të bëhet. Unë s'mund të flas në emër të qeverisë. Jeni gjithnjë në kontinuitet nën kryetari i Kuvendit, as më lart, as më poshtë. Nuk doni pozitë më të lartë, apo nuk po ju lën të shkoni dikon të merrni një pozitë? Unë nuk e di që ka në një vend pozitë më të lartë se përfaqësuesi i popullit. Ka pozita joshse për individin. Dhe ka pozita të cilat kërkojnë edhe profesionalizëm. Prandaj unë nuk kam diçka, nuk jam kundër pozitës ku jam. Normalisht që joshja është në mënyra të ndryshme, mundësit për të kontribu për vendin janë të ndryshme dhe nga individ të ndryshme. S'mund të them që kapacitetet e mia janë të kufizuar për të kontribu më shumë, për të pas mundësi më shumë me kontribu, por si të qoftë, me propozim prapë të kryetarit partisë, partia më ka, ose më mirë themi kryesia e partisë ka propozuar që të jam prapë nën kryetari i Kuvendit, unë do ta kryej detyrën me përkushtim, ashtu siç e kam kryer deri tash. Pra, aq kam unë fuqi, aq kam mundësi për të bërë. Nëse nesër do të ndryshojë situata, unë nuk e di. Jeni edhe nën kryetari i Partisë Demokratike. Nga PDK-ja janë largu figura të ndryshme, mos t'i përmenim me emër. E sheh këto reformë PDK-s, e sheh njerëz që po ikin me shumica prej tyre edhe pikërisht në PDK bënën kapital bukur shumë dhe po shkojnë subjekte tjera politike. Është reformë kjo? Tani, në qoftë se flasim për kapitale, dhe për ata që kanë mujtë me shfrytëzu pushtetin për të bërë kapital për veti, unë e quaj korrupsion dhe e quaj krim. Dhe nuk mund të emërtohet ndryshe. Sepse të shfrytëzosh pushtetin për të kriju kapital për veti është e palejueshme me ligj dhe me gjuhën tjetër është krim për cilin duhet të japësh llogari para prokurorisë. Unë nuk di rastet të tilla, por si të qoftë, njerëzit kanë drejt të ndryshojnë partitë, të kalojnë në subjekte tjera. Por ajo që më bën përshtypje është ideologjia partive në përgjithësi. Dhe ideologjia partive në Kosovë është shndruar në klientelizëm. Në vend të ideologjisë ne po vazhdojmë me një lloj klientelizmi që po ma dhe pozitën, po ma dhe mundësin me i mush xhepat, po ma dhe mundësin me punësu fisin,
unë jam me ty. Po s'ma dhe këtë mundësi, nuk jam me ty. Kjo duhet përfundoj një herë për gjithmonë. Partit vërtet duhet të ideologizohen dhe duhet të kenë programet e tyre, por shteti duhet të funksionoj si pas parametrave të ti. Unë nuk mund të them që s'ka korupcion në shtetet e Evropës për një dhe askush mund të thëtë. Por janë disa regula të cilat ju pamundësojnë atyre edhe kompanive të cilat i shkelin regullat dhe ligjet, por edhe politikanëve të cilët janë ose kanë qenë në konflikt me ligjin, ju pamundësojnë që t'jenë në institucionet dhe të përfaqësojnë qytetarët e vetë. Tani, po besoj që edhe Kosova nuk mund t'i largohet kësaj praktike që është në shtetet demokratike dhe ta quaja në shtetet perëndimore në përgjithësi. Dhe kjo praktik duhet të instalohet përmes rregullave dhe ligjeve që do t'i miratojnë në parlament. PDK-ja është si subjekt stabil, a ka qenë mirë PDK-ja të kaloj në opozitë, si shtonë shumë, dhe do të fuqizoj, apo gjithë jetë mbetet do të thotë në pikpyetje se çka do të ndonë të ardhmen? Unë e di që në shumë njerëz kanë dëshirë që PDK-ja të jetë në opozitë. Unë e di që ka kundërshtarë tonë politik kanë dëshirë që të mos na shohin fare në institucione. E di që disa nga kundërshtarët tonë politik ndoshta se kanë pas me qef as lirinë e Kosovës. Nuk e kanë pas me qef as UÇK-n. Ose kanë lindur në kohën kur ka qenë UÇK-ja dhe sot flasin për UÇK-n. Gjithçka ka. Por ajo që ka mbjell Partia Demokratike, kontributi që ka dhënë Partia Demokratike, unë mendoj që është kontribut për vendosjen e themeleve të shtetit, por nuk mund të them që në Partinë Demokratike nuk ka pas njerëz të cilët kanë vepruar në kundërshtim me ligjet e Kosovës, në kundërshtim me praktikat, do të thoja, të njerëzve ose të politikanëve të cilët zgjidhen, dhe po besoj që kur të qoftë, ata që kanë shkel ligjet duhet të përgjigjen para ligjit dhe Partia Demokratike s'duhet ta mbrojë asnjëri. Kjo është e domosdoshme dhe është e domosdoshme që Partia Demokratike të bëjë diferencim të thellë nga të gjitha praktikat ose nga të gjitha ato shkeljet të cilat janë vrejtur dhe që dihen qoftë nga opinioni, qoftë nga institucionet e ligjzbatuese. Pse po e tham këtë? Nga një herë thot populli, dhe është një fjalë popullore, çka ka shtëpia tregon fëmia, ose nëse don me ditë çka ke në shtëpi del në kojshi. Opinioni dhe qytetarët e dinë saktësisht kush me çka është marrë dhe kush çfarë ka bërë. Prandaj dhe neve duhet ta marrim parasysh vërejtjet që i kanë qytetarët, por jo sulmet e pa bazuara në fakte, të cilat bëhen për interesa, do të thoja, personale, sepse është bërë mod që të shahen, të fyhen, të denigrohen individ, deputet, ministra, pa argumente. Hajde t'i qojmë ku kanë venin dhe hajde t'ju argumentojmë. Në qoftë se ka një opinion dhe në qoftë se vërtet ka zjarr dhe tym bashkë, detyra është sparje e kryetarit Partisë Demokratike që të bëj diferencimin e thellë dhe të kërkoj shkarkimin e kujt do qoftë në institucione ose dorëheqjen e tyre, se më mirë është që të tërhiqen dhe të pastrohet ose të vetë pastrohet Partia Demokratike në qoftë se ka tërmetat e tilla. Unë jam duke e parë që
kryesia partisë, në veçanti kryetari partisë, ka një vullnet jashtëzakonshëm për ta bërë një farë vetë pastrimi, duke ju dhënë ndoshta në një farë mënyre personave të përfolur shumë për çështje të caktuara, mundësi që të mos jenë brenda institucioneve përkohësisht derisa të vërtetohen akuza ka apo nuk ka. Është krejt normale. Gjuha ofenduese, kërcënuese, denigruese në kuvend. Po i referohemi gjithnjë kur keni udhëheq kuvendin, shumë herë nuk keni leju gjëra të tilla. Ju ta akuzojmë kryetarin po flasje kuvendit, megjithatë ju nuk keni qenë fort tolerant. A duhet sankcionohet, penalizohet, përkatësisht dënohet dhe të respektohet rregulloria kuvendit, apo të i kalohet kjo shpeshherë, apo tolerohet? Shiko, toleranca në kuptimin çfarë po e thu ti është shkelje. Në qoftë se ti hap derën për shkelje, atëherë normalisht që është vështirë me mbyll. Gjuha parlamentare është rregulluar në një farë mënyrë që me rregullore është shkruar atje nënt që nuk guxojmë me përdor gjuhë jo parlamentare, por se kemi të sankcionuar cila fjalë është gjuhë jo parlamentare. Ajo është vetëm një slogan që nuk e obligon askën çka me fol dhe çka mos me fol. Prandaj brenda sallës së parlamentit, sipas rregullores së parë, po them, e cila ka qenë praktik deri tash, ka qenë dhe është ndaluar vetëm të thirret dikush del në parlament dhe thirr për ndaj rezistencë, për ndaj luftë me fillim. Tjerat s'kanë qenë të ndaluara dhe deputetët nuk japin përgjegjësi për asgjë që ndodh sipas rregullores së parë brenda sallës. Ne kemi pas praktika shumë të këqija dhe shumë të mbrapshta në Parlamentin e Kosovës, veçanërisht sjelljet në legjislaturën e kaluar, televizit vetëvendosje me gas, me vezë, me ujë, me filikaqa, me ku diun me ato, por po besoj që edhe me presionin e jashtëm është ndërpreja. Praktika e luftës me fjalë. Më thoja, unë nuk kam ndaj problem në qoftë se dikush bën luftë politike dhe e akuzon dikën për korrupsion dhe ka argumentet e tija. Sepse lufta në parlament është luftë fjalës. Betejë bëhet me fjalë dhe nuk bëhet me armë. Tjerat, çfarë do që të përdorësh në parlament, është jo parlamentare. Prandaj po them që gjitha këto që ka ndodhur dhe po ndodhin, qoftë të fjalorit, qoftë të asaj, na duhet ta kemi parasysh se jemi kolegë. Jemi 120 vetë të zgjedhur dhe nuk jemi të zgjedhur për të rrafë në parlament dhe për të asha njëri tjetër. Dhe mbi të gjitha, po ju them atë që po e ndi. Kosova, në historinë e saj, kur s'ka qenë më e përqarë. Se sot? Po. Qytetarët e saj janë aq shumë të përqarë dhe të polarizuar për shkak të veprimeve të mbrapshta të partive politike dhe të njerëzve të cilët thirrën e partitë e tyre, sa është shndruar në vend që interesi politik ose interesi të secilit qytetar është shndruar në mënyrë në debate se kush kuja ja bën propaskenën. Jo, ja bën propaskenën, po kush kujt po ja bën gropën. Kush është më i fortë? A e njeh çka i tha? Është e lehtë me të shoh. Ty edhe ti mu.
s'është ai problem, sepse e dim që asë njeri nuk ja him njën e tjetrit me grushta se për gjakun. Por do të thoja që neve kemi nevojë me çu mesazh tjetër të qytetarët e Kosovës, kemi nevojë me çu mesazhin e pajtimit dhe jo mesazhin e përplasjeve. Na nuk jemi në të polarizuar për disa çështje me të cilat ndoshta do të duhej me luftu kundër njëri tjetrit dhe me bën ai farë betejë në parlament. Por mesazhi ynë edhe i gjitha partive në Kosovë, dhe gjitha grupeve parlamentare, mendoj që duhet të jetë mesazhi që na obligon kushtetuta. Përveç asaj, mesazhi moralisht me një njeri vetën mirë, është që të debatojmë në parlament, por kur ta kryjmë seancën të ulemi e të pijmë kafe dhe të sqarohemi për disa çështje që kanë bëjnë me pa dijen e dikujt sa e përket raporteve dhe sa e përket individit. Kjo që ka ndodhur ndoshta në seancën e fundit edhe këto, nuk e di, opinioni ka folë vetë më mirë, se folën. Edhe diçka, zoti Haliti, a ka të pakënaqur, kuptohet, ka gjithkund, por gjithnjë PD pas formimit kësaj qeverie, me përfolet se ka njerëz që mrenat po rezistojnë, po thonë pse s'm keni bën ministër, po kanë paralajmëruar dhe dorëheqje. Shikon, me pas vend qeveri, me siguri na i kemi një 600 vetë që janë aq që më bën ministra, edhe që janë zot me kry detyrën e ministrit. Me qenë se nuk kanë qenë 600 ministri që i kemi pas na, i kemi vetëm 6 ministri dhe një vend të zëvendëskryeministrit, që aq ka pas mundësi kryetari, kryesia me vendos për ta dhe ata janë. Zgjedhjet lokale, shumë shpejt, e sheh PD-n përsëri në krizë apo do të kaloj mirë? Pa tendencë të japë me vetëm opinione, do të thotë pozitive, por vlerësimi juaj, jeni edhe kryetari degës në Peja, po? Po. Shikoj, na po jemi duke organizuar, kemi fillu një farë riorganizimi dhe po besoj që mas zgjedhjeve ne do të kemi edhe kuvendin e ri të partisë, por në zgjedhjet lokale ne do të përpiqemi që sa më shumë komuna të fitojnë. Rezultati pastaj është çështje e qytetarëve se për kënde votojnë. Janë disa çështje që kanë bëjnë me zgjedhjet dhe realisht më thënë në Kosovë është lehtë për ata që kanë lek me manipulu me votat, me manipulu me qytetarë, me manipulu me vrafrinë e qytetarëve. Prandaj unë po besoj që mas këtyre zgjedhjeve ne do ta ndryshojmë ligjin zgjedhor dhe do t'i pamundsojmë këto manipulime. Ndërsa sa i përket zgjedhjeve në komuna të ndryshme, ne kemi bërë sondazhet tona, kanë bërë edhe ndërkombëtar sondazhet, me siguri që edhe partitë e ndryshme kanë sondazhet e veta, po përpiqemi që kandidaturat të cilat janë për kryetar komunash, i kemi përzgjedh maksimalisht. Jemi përpjekë që të përzgjedhim njerëz të pa përlym, njerëz të pa njollosur, njerëz që kanë kualifikime përkatëse, që janë të përgatitur dhe që duan të punojnë për interes të qytetarëve. Tani vota është në dorë të qytetarëve, unë nuk mund të them që do ta mojmë këtë ose atë individ. Një pyetje pak personale, jeni protagonisti përfolet i shumë ndodhive e ngjarjeve të rëndësishme për këtë Kosovë, para luftës dhe pas luftës. Për opinionin përgatitni ju diçka se është problem, ta dim do thotë Gjavit Haliti ndonjë me marrë diçka që ja është me interes. Çka me përgatit? Diçka shkrimi, diçka flitet se keni informacione të shumta. Zakonisht, unë kam lexuar nga shumica e kundërshtarëve të mi politik.
të cilët nuk e din rrjedhën e historisë, nuk din çfarë ka ndodhur, por e din ose kanë qef mbetje më shumë. Me siguri që edhe unë do të kem diçka, por ajo që dua të them, askush s'ka nevojë dhe askush s'mundet me falsifiku të vërtetën dhe historinë e Kosovës. Historia e asaj që ka ndodhur me Kosovën nuk është vetëm ajo që mund ta them unë. Ajo është protokolluar dhe ka ngjarje të cilat janë në arkivat e ndryshme të vendeve që nuk i ndryshojnë arkivat e veta dhe nuk i ndryshojnë vendimet e veta sipas dëshirave të njërit ose tjetrit. Dhe është një proces në cilin është fat i madh për mua që kam qenë edhe unë pjesë atij procesi. Normalisht unë nuk kam të drejtë dhe nuk dua të flas për të tjerët edhe në ato që kam shku, por raportet e mia me individ dhe detyrat e mia që i kam pas dhe që i kam kry, me siguri që do t'i them. Por mund të them që për shumicën e akuzave që kanë qenë, nuk qëndron asnjë. Mirë, faleminderit zoti Haliti. Faleminderit për ju. Televizionist të nderuar, ishte edhe kjo personte. Miru pashmë herave tjera.